Jemi rikthyer sërish në studio pas kësaj historie të dashur televizikues, tani në një lidhje direkte. Do të lidhemi me një këngëtare të cilën nuk e ka harruar asnjëherë publiku. Pavarësisht mungesës së saj, sepse ka kohë që themi ka ndryshuar edhe vend banim, ka ndryshuar edhe rrethonat e jetës, por gjithsesi ne nuk e harrojmë Hana Cakulin. Nëse po na dëgjon Hana, po të përshëndes dhe faleminderit që je pjesë e jona sot. Loreta, përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi të jem pjesë e televizionit Dukagjini. Faleminderit për gjithë komunikimin deri tani dhe organizimin. Është kënaqësi të jem këtu. Me shumë dëshirë të kemi mirëprit, Hana, faleminderit që je pjesë e jona. Po tregë na si e fillimisht më Hana, ku ke humb? E kam dëgju këtë pytje shumë shpesh, kote fundit prej gazetarve nga Kosova, nga Shqipria, po si që the kam ndruar vendbanimin, jam në Munich të Gjermanisë, prandaj nuk jam aq aktive në skenën muzikore atje. Jam fokusuar, po më falë Gresa, se e thash Laureta nga stafi në background. Edhe duke qenë se kam ndruar vendbanimin, edhe fokusi im është më shumë këtu. Ka 8 vite që jam bërë edhe nënë e dy binjakeve, të cilat gjithashtu ma marrin kohën, po sa i përket muzikës, për çfarë më njohin publiku shqiptar, atë vazhdoj ta bëj këtu, jo aq aktive sa kam qenë, po kam një band me të cilin bëjmë covers të ndryshme dhe bëj muzikë live në evente këtu në Gjermani. Sigurisht që bëhen Hana muzik live sepse potencën e zërit e ke pas gjithmonë. Ne të kujtojmë edhe sikur fëmijë, në fakt un kam qenë më e vogël se sa ty dhe gjithnjë ndërsa që e përcjellim muzikën tënde, por zoni yt ai i cili i ka bërë për vete shumë e shumë gjenerata. Faleminderit Gresa, e vlerësoj shumë. Lutem, Hana, tregon pak a shumë si po jetë jeta në Gjermani, si janë angazhimet, e tregove që e ke një band dhe krahas kësaj padyshim që janë edhe dy vinjaket e tua, të cilat besoj ta kanë ndryshuar shumë rrjedhën e jetës. Komplet. Po, jeta shumë dinamike, duke qenë se janë binjaket, po duke qenë se edhe kam një punë në Amazon Web Services, dhe aty dhe më thënë, është një punë dinamike, që do të dita ime fillon aty dhe me vajzat, gjatë vikendeve, kur kam kohë më shumë, ushtrojmë bashkë me bendin, kemi evente të ndryshme, në përfirma të ndryshme, dhe po kjo është njëjtë, është diçka që nuk shifet në televizion shqiptare, nuk dëgjohet në radio shqiptare dhe prandaj publiku shqiptar mendon, o, ku humbi Hana, ku je dhe vazhdon të bëhet ajo pyetja. Po thjesht prioritetet le të themi kanë ndryshuar edhe nuk mund të jem fizikisht në dy vende për një herë, kështu që fokusin e kam këtu. Ditën e kaloj këtu më shumë me punë, me familje dhe si që tash me muzikë, me bendin Unibit. E kishe të vështirë, Hana, të ambientohesh fillimisht me territorin gjerman, si të pritën, çfarë populli janë ata, nëse vendos të shkosh edhe të jetosh? Po, unë fillimisht erdha për studiuar master, po. Edhe ishte një eksperiencë shumë e mirë, edhe duke qenë se po bëja master në një shkollë gjermane, ishte një eksperiencë shumë e mirë. Kisha letëm edhe një përgatitje shumë të mirë, që t'ja pak kredite edhe shkollave atje nga Universiteti Amerikan, edhe me atë përgatitje isha, më thënë, e gatshme të vazhdoj studimin këtu, edhe mund të them që ishte një eksperiencë mjaftë interesante, sepse kishte edhe shumë praktik në gjithë kohën që po mësonim, dhe më thënë, kishte teori dhe gjithë një edhe pjesën praktike. Asaj përket kulturës, është komplet ndryshe nga shqiptarët. Në fillim kur erdha, po jetoja në një pjesë që njihet si më e gjalla në Munich, edhe kur e krahason një pjesë të gjallë të qytetit në Munich me Prishtinën, edhe natën e Prishtinës, është një, nuk është e njëjtë. Dhe më thënë, këtu i ka ato pluset e minuset e veta, po për shembul, një nga gjera që e kam vrejtur është se janë shumë të qetë, se sa shqiptarët, dhe normalisht është ato stereotipet për Gjerman janë të vërteta që janë të drejtë, kur thonë po është po, kur thonë jo është jo, dhe nuk ka dallavera. Janë të sakt gjithashtu në kohë, gjithë që dalojnë nga një herë dhe nga një.
Po mirë, Hana, tregom pak më tepër për këto këngët e tua të pavdekshme, që sot e kësaj dite i kujtojmë. Të pëlqen ky fakt që sot e kësaj dite në momentin kur i dëgjojmë dikun, më njëherë njohim që është zëni i Hana Cakulit, edhe veç asaj si reagon ti realisht kur i dëgjon, nëse të ka rastis ndonjëherë me i dëgjuar rastisht, ka lindë te kështu. Faleminderit. Ky është edhe le të them qëllimi im në muzikë, sepse nuk është që e bëj çdo muaj apo çdo vit, edhe sa kam qenë atje dhe kam qenë më aktive në muzikë, gjithnjë kam studiuar diçka tjetër, po kur kam bërë muzikë, kam pas qef që ta zgjedh këngën që të jetë me vlera, edhe që secilën note edhe tingull ta ketë atë vendin e vet, edhe që të jetë, që të lëj edhe gjatë kohës që dëgjohet më gjatë, domethënë tet evergreen siç quhet në gjuhën angleze. Edhe nëse e kam arritur këtë, atëherë jam shumë e kënaqur, sepse ky ishte edhe qëllimi që mos të bëj vetëm hitet të momentit, po të bëj këngë që kanë një peshë, edhe një këngë që i pëlqen publikut dhe mund t'i rikthehet edhe pas disa viteve dhe ta dëgjoj edhe të pëlqej. Hana, që kanë djemë personalisht, i kujten ato momentet, kur e ke kriju këtë këngë, kur e ke realizu këtë këngë, kur ke debutu ndërsa me këtë këngë dhe e ke pritat reagimin e parë të publikut, që kanë djemë pas gjithë këtyre viteve, kur i dëgjën këngët u shërova, për shambull, ose simbolin? Po, është të vërtet, sare dëgjën një këngë, që e kam inqizuar, më këthen mbrapa në studio, kër e kam inqizuar në bashkëpuntorët, sepse jo çdo këngë e kam bërë me bashkëpuntorë të njëjtë. Kam eksperimentuar mjaft nga kënga në këngë, në kompozitor, tekst shkrues, ata që kanë bërë orkestrimin, studiot e ndryshme që ku kam inqizuar, dhe se cila këngë më këthen atë eksperiencën e vetë. Në studio, nëse ka qenë në do një festival, më rikëthen të festivalet, qmimet, etjere, etjere. Më thënë është knatësi ti kujtoj gjitha ato eksperienca. Hana, këngës magjike, na kujtojtë edhe neve shumë sakë. Disa vite rada zë. O mirë, cili është projekti më i ndjerë për ty, personalisht? Se cilje ka të vendin e vetë nga projektet muzikore, po në base mund tem, a i fundit që kam bërë është më specialin kuptimin në base në fjalin që e tem më i ndjerë, sepse është një këngë me dedikim. Edhe dhe me dhe në, se cila këngë që kam kënduar e ka atë emocionin e vetë dhe mundohem të sjell emocion, po kjo e ka veçanërisht kënga Për jetë që ka dalë me video animacion, si publikimi më fundit, mund të veqoj si, dhe me dhe në komplet tjetër nga gjitha këngët e mija. Hana, të falenderoj shumë sot që ke qenë pjesë e momentit, pjesë e pas ditës sonë, uroj shumë shpejt që të kemi në Kosovë. Shpesoj të jem aty në studio dhe të flasim bashkë, Gresa. Faleminderit. Me shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur televizion.